Horoskopi ditor, e shtunë, 24 janar 2026. Dashi. Kozmosi ju fton të përqafoni ndryshimin sot. Rreshtimi i Marsit me Plutonin transformues sugjeron potencial për rritje personale. Do të gjeni forcë në përshtatshmëri. Prandaj mos i rezistoni ndryshimeve në mjedisin tuaj. Në marrëdhënie, komunikimi i hapur mund të zgjidhë keqkuptimet dhe të thellojë lidhjet. Profesionalisht, jini të hapur për bashkëpunim. Pasi puna në grup mund të sjellë përfitime të papritura. Financiarisht, jini të kujdesshëm me shpenzimet dhe merrni në konsiderat investimet e ardhshme. Sa i përket shëndetit, përqendrohuni në rregullime dietike dhe përfshini më shumë aktivitet fizik në rutinën tuaj për energji të qëndrueshme. Shoqërisht, një ftesë e papritur mund të çojë në takime kuptimplote. Besojini instinkteve tuaja dhe mbështetuni në mbështetjen e miqve dhe aleatëve. Deri në fund të ditës, do të ndjeni një ndjenjë të ripërtërir qëllimi dhe qartësie. Përqafojini ndryshimet, ato po ju udhëzojnë drejt një versioni më të evoluar të vetes. Mos harroni, evolucioni është një shenjë rritjeje dhe yjet mbështesin udhëtimin tuaj. Demi. Sot ka të bëjë me reflektimin dhe vetanalizën. Rreshtimi i hënës me Venusin në shenjën tuaj ju inkurajon të vlerësoni dëshirat personale dhe nevojat emocionale. Kjo është një kohë ideale për të përqendruar në jetën tuaj të brendshme dhe për të ushqyer atë që ju plotëson vërtet. Marrëdhëniet mund të fitojnë thellësi përmes bisedave me zemër të hapur që rrisin mirëkuptimin e ndërsjell. Profesionalisht, merrni në konsiderat rishikimin e projekteve të vjetra. Ato mund të ofrojnë njohuri ose mundësi të reja. Stabiliteti financiar mbetet i qëndrueshëm, por është e mençur të rishikoni buxhetet dhe të përcaktoni përparësitë e kursimeve. Shëndeti juaj mund të përfitojë nga aktivitetet që nxisin relaksimin. Një seancë joge ose meditimi mund të ndihmojë në përqendrimin e energjive tuaja. Në aspektin shoqëror, një mik mund të kërkojë këshillën tuaj. Ofrimi i mençurisë suaj mund të forcojë lidhjet. Shpirtërisht, eksploroni praktikat që rezonojnë me vlerat dhe aspiratat tuaja. Besojini fuqisë së reflektimit për t'ju udhëhequr drejt një progresi kuptimplot. Sot, jepini vetes kohë për të ndaluar dhe për të përqafuar energjinë e qetë që rrjedh përreth jush, duke hapur rrugën për rritje personale. Binjak. Përgatituni për një ditë të mbushur me ndërveprime dinamike dhe shkëmbime emocionuese. Mërkuri, planeti juaj sundues, harmonizohet me Jupiterin, duke amplifikuar aftësitë tuaja komunikuese dhe duke hapur dyert për mundësi interesante. Në punë, idetë tuaja krijuese ka të ngjarë të bëjnë përshtypje. Prandaj ndajini ato me besim. Bashkëpunimet mund të ofrojnë perspektiva dhe rrugë të reja për rritje profesionale. Transaksionet financiare përfitojnë nga aspektet pozitive të sotme, veçanërisht nëse po kërkoni të investoni ose të filloni një projekt të ri. Në frontin personal, bisedat me të dashurit janë pasuruese dhe mund të sjellin momente të qeshurash dhe lidhjeje. Kini kujdes për detajet, pasi ato luajnë një rol vendimtar në sigurimin e suksesit të përgjithshëm. Sa i përket shëndetit, ruajtja e ekuilibrit midis aktivitetit dhe pushimit është rëndësishme. Dëgjoni sinjalet e trupit tuaj. Takimet shoqërore do të fuqizojnë shpirtin tuaj, duke ofruar një platformë për vetëshprehje. Përqafoni vrullin, energjia e sotme është një terren pjellor për mbjelljen e farave për përpjekjet e ardhshme. Gaforria. Sot ju inkurajon të ankoroheni në stabilitet, ndërkohë që njëkohësisht përqafoni fleksibilitetin. Me hënën në një fazë kujdesi dhe duke u lidhur me Saturnin, energjia e tokëzimit është e bollshme, duke ju nxitur të vendosni kufi të qartë në marrëdhëniet dhe rutinat tuaja. Ky ndikim qiellor sjell një shans për të vlerësuar angazhimet tuaja dhe për të parë se çfarë ka nevojë për një rivlerësim. Profesionalisht, kërkoni mënyra për të përmirësuar detyrat tuaja dhe për të rritur produktivitetin. Besojini intuitës suaj kur merrni vendime financiare. Zgjedhjet e kujdesshme mund të sjellin shpërblime afatgjata. Emocionalisht, është një kohë e favorshme për të ushqyer veten dhe ata që janë afër zemrës suaj. Gjestet e sinqerta mund të forcojnë lidhjet. Shëndeti juaj përfiton nga teknikat e relaksimit si frymëmarrja e thellë ose një shëtitje e qetë në natyrë. Një takim i rastësishëm mund të ringjallë një miqësi të vjetër ose të nxjisë ide të reja. Ndërsa afrohet mbrëmja, rehatia e shtëpisë dhe praktikat reflektuese do të ofrojnë ngushëllim. Përshtatuni me energjitë e tokëzimit të ditës dhe do të gjeni ekuilibër dhe paqe të brendshme. Luani. Vëmendja është e kreativiteti dhe shprehja sot. Dielli në konjuksion me Neptunin i shton një prekje imagjinate për përpjekjeve tuaja, duke ndriçuar shtigjet për rritje artistike dhe personale.
Në punë merrni iniciativën për të futur kreativitetin në projekte. Perspektiva juaj unike do të pritet mirë nga kolegët. Financiarisht merrni në konsiderat eksplorimin e rrugëve të reja ose rishikimin e strategjive tuaja të investimit. Në marrëdhënie, udhëhiqni me empati dhe mirëkuptim. Duke vepruar kështu mund të ushqej lidhje më të thella dhe mbështetje të ndërsjellë. Ndërveprimet familjare ka të ngjarë të jenë të ngrohta, duke hapur rrugën për momente të gëzueshme. Nga ana shëndetësore, ruajtja e aktivitetit fizik është çelësi, por gjithashtu përfshini praktikat e vetëdijes për të menaxhuar stresin. Nga ana sociale, mund të lindë një mundësi për të shfaqur talentet tuaja, duke sjellë njohje dhe vlerësim. Besojini instinkteve tuaja dhe përdorni talentin tuaj inovativ për të përballuar sfidat e ditës. Ndërsa bie nata, reflektoni mbi arritjet tuaja dhe rimbushni energji. Universi ju inkurajon të shkëlqeni fort, duke ju udhëhequr të tjerët me shkëlqimin tuaj. Virgjëresha. Energjia e sotme mbështet organizimin dhe saktësinë. Me Mërkurin që ndikon në Saturnin e strukturuar. Kjo është një ditë ideale për të trajtuar listën tuaj të detyrave dhe për të vënë në lëvizje planet. Profesionalisht, komunikimi i qartë është aleati juaj. Përcaktoni përparësitë e detyrave dhe merrni pjesë në projekte të orientuara drejt detajeve. Disiplina juaj financiare shpërblehet ndërsa lindin mundësi për të siguruar pozicionin tuaj ose edhe për të avancuar. Në marrëdhëniet personale, durimi dhe mirëkuptimi janë thelbësore. Ofroni mbështetjen tuaj me fjalë të buta dhe veshë që dëgjojnë. Nga ana shëndetësore, mbajtja e një rutine të disiplinuar në dietë dhe ushtrime do t'ju sjellë dobi të jashtëzakonshme. Lejoni vetes momente pushimi për të rimbushur dhe për të parandaluar lodhjen. Ndërveprimet shoqërore kanë potencial për rrjedhim dhe formimin e lidhjeve me ndikim. Balanconi dëshirën tuaj për përsosmëri me përshtatshmërinë. Ndonjëherë, progresi është më i mirë se saktësia. Në mbrëmje, zhytuni në një hobi ose zanat që ngjall gëzim dhe ofron relaksim. Energjitë e ditës shpërblejnë natyrën tuaj të zellshme, duke ju ndihmuar të bëni përparim drejt qëllimeve tuaja. Peshorja. Harmonia në marrëdhëniet tuaja është në qendër të vëmendjes sot. Venusi në harmoni me Marsin thekson lidhjet dhe inkurajon forcimin e lidhjeve. Në karrierën tuaj, puna në grup dhe bashkëpunimi nxjerrin në pa rrugët drejt suksesit. Ofroni aftësitë tuaja diplomatike për të zbutur tensionet dhe për të nxitur bashkëpunimin. Financiarisht mund të lindin sipërmarrje të përbashkëta, vlerësojini ato plotësisht para se të zhyteni. Ekuilibri mund të jetë një temë e përsëritur. Prandaj jini të vëmendshëm ndaj kufive personal në ndërveprime. Të dashurit vlerësojnë gjestet tuaja të menduara mirë, të cilat mund të shtojnë ngrohtësi marrëdhënieve tuaja. Nga ana shëndetësore, aktivitete që nxisin ekuilibrin, të tilla si yoga ose tai chi, mund të përmirësojnë mirëqenien tuaj. Ndërsa lundroni në situata shoqërore, përpiquni për drejtësi dhe përdorni sharmin tuaj natyror për të zgjidhur konfliktet ose keqkuptimet. Diskutimet e mbrëmjes me miqt mund të sjellin njohuri të reja ose të qeshura. Deri në fund të ditës, do të ndiheni të pasuruar nga lidhjet e krijuara. Kozmosi inkurajon ndjekjen e ekuilibrit dhe diplomacisë, duke hapur dyert për shkëmbime të kënaqshme dhe rezultate pozitive. Akrepi. Sot ju fton për reflektim dhe eksplorim të brendshëm. Energjia transformuese e Marsit e lidhur me Neptunin introspektiv sugjeron një ditë të pjekur për vetëzbulim dhe kërkim shpirtëror. Profesionalisht shmangni nxitimin për të marrë vendime. Në vend të kësaj, analizoni rrethanat themelore që formsojnë situata. Financiarisht këshillohet kujdes pasi pamja e jashtme mund të jetë mashtruese. Rishikoni me kujdes kontratat ose oferta. Në sferat personale, komunikimi i ndershëm mund të zgjidhë problemet dhe të thellojë lidhjet. Besojini intuitës suaj. Ajo do t'ju udhëzojë në çështje personale. Nga ana shëndetësore, angazhimi në praktikat meditative ose shëtitjet në natyrë mund të jetë i dobishëm, duke ofruar qartësi dhe paqe. Mund të ndodhin luhatje emocionale. Prandaj lejojini vetes hirin të rrjedh butësisht me to. Kreativiteti shpërthen gjatë momenteve të vetmuara, duke nxitur zbulime të thella dhe ide të gatshme për zbatim së shpejti. Ndërsa dita përfundon, kënaquni me kujdesin dhe reflektimin për veten, duke njohur progresin dhe duke identifikuar shtigjet përpara. Përqafoni energjitë transformuese. Ato po ju ndihmojnë të përshtateni me veten tuaj më të lartë. Shigjetari. Sot ka të bëjë tërësisht me zgjerimin e horizonteve dhe përqafimin e përvojave të reja. Jupiteri harmonizohet me Uranin Shpikës, duke ndezur mundësi për të mësuar dhe rritur.
Profesionalisht, etja juaj për njohuri sjell perspektiva të reja që mund të frymëzojnë zgjidhje inovative. Konsideroni të merrni pjesë në seminare ose të kërkoni mentor për të përmirësuar aftësitë tuaja. Financiarisht, eksplorimi i rrugëve për të diversifikuar burimet e të ardhurave mund të jetë i dobishëm në planin afatgjat. Angazhohuni me kultura ose filozofi të ndryshme për të pasuruar kuptimin tuaj për botën, duke rritur rritjen personale. Marrëdhëniet përfitojnë nga ndërveprimet aventureske. Planifikoni dalje që kënaqin kuriozitetin tuaj. Nga ana shëndetësore, bani aktivitete fizike që ju fuqizojnë dhe ju japin energji. Nga ana shoqërore, njohjet e reja mund të ofrojnë njohuri që ndryshojnë jetën ose bashkëpunime të ardhshme. Ndërsa lundroni gjatë ditës, qëndroni të hapur dhe të adaptueshëm. Fati favorizon shpirtin tuaj aventuresk. Në mbrëmje, reflektoni mbi përvojat tuaja dhe përputhni qëllimet e ardhshme me vizionin tuaj gjithnjë në zgjerim, duke siguruar një rrugë të ndritur dhe premtuese përpara. Brit Sjapi. Fokusi i sotëm është te disiplina dhe të menduarit strategjik. Saturni, planeti juaj sundues, përputhet me energjinë ushqyese të hënës, duke treguar një ditë ku vendosja e kufive dhe planifikimi bëhen natyrë dytë. Në punë, synoni për saktësi dhe efikasitet. Aftësia juaj për të organizuar detyrat do t'i bëj përshtypje e prorëve. Çështjet financiare trajtohen më mirë me kujdes. Merrni në konsiderat kërkimin e këshillave nga ekspertë të besuar para se të merrni vendime të mëdha. Në marrëdhënie, keni kujdes për balancimin e detyrimeve personale dhe profesionale. Të dashurit do ta vlerësojnë menaxhimin tuaj të menduar të kohës dhe empatinë. Sa i përket shëndetit, përfshini rutina të strukturuara dhe lejojini vetes të pushoni për të rimbushur. Ndërveprimet shoqërore duhet të trajtohen me durim dhe hapje, pasi mund të lindin keqkuptime. Shfrytëzoni rastin për të ushqyer ato lidhje që kanë më shumë rëndësi. Në mbrëmje, relaksohuni me aktivitete relaksuese që përputhen me vlerat tuaja dhe ofrojnë paqe. Energjia e ditës mbështet leadershipin tuaj natyror dhe planifikimin e përpikt, duke ju udhëhequr drejt arritjeve të qëndrueshme dhe përmbushjes emocionale. Ujori. Inovacioni dhe mendimi përpara janë dritat tuaja udhërfyese sot. Me Mërkurin që favorizon uranin, përqafoni kreativitetin në çdo përpjekje. Në punë, sugjeroni qasje të reja ndaj sfidave ekzistuese. Idetë tuaja mund të nxisin diskutime transformuese dhe përmirësime afatgjata. Financiarisht, merrni në konsiderat kërkimin e tregjeve ose teknologjive në zhvillim për investime të ardhshme. Në marrëdhëniet personale, nxisni diskutime të hapura rreth vizioneve dhe ëndrave të përbashkëta. Autenticiteti forcon lidhjet. Nga ana shëndetësore, angazhohuni në aktivitete që stimulojnë si mendjen ashtu edhe trupin, duke krijuar ekuilibër dhe harmoni. Angazhimet e reja shoqërore mund të sjellin aleat ose bashkëpunëtor të papritur me shpirtra të ngjashëm inovativ. Besojini instinkteve tuaja kur lundroni në dinamikën e sotme, pasi ato janë kanale të forta për ndryshime pozitive. Duke përqafuar fleksibilitetin dhe zgjerimin, ju lini hapësirë për rritje në të gjitha aspektet e jetës. Ndërsa dita mbaron, reflektoni mbi njohuritë e fituara dhe përgatituni të zbatoni ato në qëllime të zbatueshme. Mos harroni, aftësia juaj për të parë përtej horizontit ju fuqizon të krijoni një udhëtim frymëzues përpara. Peshqit. Intuita dhe empatia janë aleatët tuaj sot, duke ju udhëhequr përmes kompleksiteteve me hir. Neptuni, planeti juaj sundues, lidhet me Venusin harmonik, duke pasuruar peizazhin tuaj emocional dhe duke rritur dinamikën relacionale. Në punë, mbështetuni në intuitën tuaj krijuese për të zgjidhur problemet dhe për të frymëzuar ekipin tuaj. Jini të kujdesshëm me çështjet financiare. Qartësia mund t'ju shpëtojë, prandaj kërkoni udhëzime për vendime të mëdha. Në marrëdhëniet personale, natyra juaj e dhëmshur nxit lidhje të thella, duke ofruar mbështetje dhe mirëkuptim. Sa i përket shëndetit, aktivitetet që nxisin relaksimin, si noti ose yoga e lehtë, përputhen me energjitë tuaja duke siguruar mirëqenie. Angazhimet shoqërore ofrojnë një shans për të ndriçuar dritën tuaj të butë dhe frymëzuese midis miqve, duke krijuar ndërveprime të paharrueshme. Shprehni emocionet tuaja përmes artit ose shkrimit, duke ofruar një prizë katarsike. Ndërsa dita përfundon, përqafoni vetmin për reflektim dhe rimbushje. Besoni në mençurinë tuaj të brendshme, ndërsa ajo ju udhëzon të lundroni në ëndra dhe realitet, duke ofruar një rrugë të qetë drejt arritjes së paqes dhe përmbushjes. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë,
për ne është një ndihmë e madhe.